Selam alejkum, ju përshëndetje të tonëve nga zemra. Qyre baba ju përshëndetje të tonëve. Pa kurfar interesi. Jam shumë i fort. Populli me do. E kjo është e vërteta, i fandrej, fandrimi shkon të ketë suportues të mi, jam ma i forti tiktoker në botë, o budall. Jam një tiktoker që nuk rrëzohet kur hiq njën. Besoni që me thëmë. Kur ta jap Allahu, ta jap edhe. Kjo është kur dujnë njerëzit. Ju përshëndetje tonë, mos u mërzitni, që po dukna, po fit. Vesha që t'joni, vesha si të Amerika, edhe kjo është e vërteta. Mos xhelozoni, e dini që jam i fort. Ju macat e zeza, ju dhe me të vacat që ju kom. Ju ku për inati, o të shkret. Keni me dek për inati. Une e kam bukë. Unë përfitoj për kësaj pune. Po ti që përfiton e shkret, të më rejt, të më nejt, të shpjenu, të bo meme, të bo marrina, të shti. A beshe vete që je një njeri i poshtër, i njeri i flisht. Unë jam tiktoker, jam të më thonë, si një artist, po jam nashta një artist jo i mirë, jam pak i vogël, pse jam kop me do njerëzit vogël, nashta ku me ditë ku kisha mujt me arrit, kisha kop me njerëzit mëj. Po e falënderoj Zotin, nuk du më shumë. Kjo unë për qëta jam, tiktoker, ti që të më thonë tiktoker, o burr, tiktoker, ju shumica rrinë se kuptoni tiktokun, mos filloni, nuk ko për më jënë. Ai që ka lek, të shkatron abe, ditën e mirë. Po njerëzit që me dojnë, njerëzit që me dojnë, më suportojnë, edhe e falënderoj Allahin, kush i fol, s'kemi që me bo. Do t'i pështetëm Zotit, nuk do të merrem me juve. Nuk e shkatroj trunin me juve. Kalofshit më tung. Shumë krenar, që Allahi kofshin fol, më mbështet, Allahi i pari, i dytë është populli më i mirë në botë, suportues të mi që më suportojnë shumë, më ndihmojnë shumë, edhe i falënderoj të tonëve nga zemra, i madh e i vogël, i falënderoj nga zemra. Shumica më shkushit mos e moj dënimin, jo, dënimi duhet më mujë se njerëzit çujnë lek, njerëzit na mbështetin shumë, edhe është marria më e madhe mos me mojt dënimin. Kjo kënaqësia jam që ne mojta dënimin, edhe populli jam kënaqet pak keshi, nuk o kurgjë mu la me i bo dhe dënime të vogla, jo dënime të flliqta, dënime të poshta. Nuk o kjo diçka që katastrofë që sy e përmendni. U burrë, unë jam humorist, unë jam tiktoker, unë jam sikur një artist, unë duhet me bo gjithçka që populli më kënaq. Populli nuk do me po Rasimin tu kajt, tu pi raki, po do me po tu kesh, tu bo hajgare. Këta janë populli, o burra, pe dini ato. Për ata dhe me gjunë lek pa mos, sot mu më gjunë, pse me dojnë. Kjo është e vërteta. Edhe ju falënderoj krejtve suportuesve, i madh dhe i vogël, ju falënderoj një milion herë nga zemra për suportën ju. Jeni njerëzit më të mirët në botë te unë. Ju dua shumë. Selam alejkum, ju përshëndetje të tonëve nga zemra. Qyre baba ju përshëndetje të tonëve. Pa kurfar interesi. Jam shumë i fort. Populli me do. E kjo është e vërteta, i falënderoj, falënderimi shkon të ketë suportues të mi, jam ma i forti tiktoker në botë, o budall. Jam një tiktoker që nuk rrëzohet kur hiq njën. Besoni që me thëmë. Kur ta jap Allahu, ta jap edhe. Kjo është kur dujnë njerëzit. Ju përshëndetje tonë, mos u mërzitni, që po dukna, po fit. Vesha që t'joni, vesha si të Amerika, edhe kjo është e vërteta. Mos xhelozoni, e dini që jam i fort. Ju macat e zeza, ju dhe me të vacat që ju kom. Ju ku për inati, o të shkret. Keni me dek për inati. Une e kam bukë. Unë përfitoj për kësaj pune. Po ti që përfiton e shkret, të më rejt, të më nejt, të shpjenu, të bo meme, të bo marrina, të shti. A beshe vete që je një njeri i poshtër, i njeri i flisht. Unë jam tiktoker, jam të më thonë, si një artist, po jam nashta një artist jo i mirë, jam pak i vogël, pse jam kop me do njerëzit vogël, nashta ku me ditë ku kisha mujt me arrit, kisha kop me njerëzit mëj. Po e falënderoj Zotin, nuk du më shumë. Kjo unë për qëta jam, tiktoker, ti që të më thonë tiktoker, o burr, tiktoker, ju shumica rrinë se kuptoni tiktokun, mos filloni, nuk ko për më jënë. Ai që ka lek, të shkatron abe, ditën e mirë. Po njerëzit që me dojnë, njerëzit që me dojnë, më suportojnë, edhe e falënderoj Allahin, kush i fol, s'kemi që me bo. Do t'i pështetëm Zotit, nuk do të merrem me juve. Nuk e shkatroj trunin me juve. Kalofshit më tung. Goni mirë, goni shto kur mos e harroni. Qita njerëzi para TikTokut që po dole kallzon burrat mëj, burrat mirë, burra kështu. Këta janë burra kurva, besoni Zotin. Unë para TikTokut kallxona shumë i poshtër për jetë reale. Jam njeri me laçe, me laçe, pasha Allahi po. O ju, o ju, o ju, o ju do kuda TikTokut, o ju do lapera. O ju drogoças, ju jeni besprema. Para TikTokut dili si burrat, moj burrat, mirë, folni me fjalë, me vepra. Po ma shpine mara një grupa, ja marruf, zoti xhenazën, ja marruf. O ja marruft Allahi ftyrën ja marruft, ha. A di çka? Une, qyre këra si bolla. Para TikTokut është jam arrogant, jam shumë njeri thjesht, shumë njeri keq, shumë njeri po se lyp TikToku që ashtu. Por jetë reale, nuk jam maca të zeza si ju. Edhe as të shqiptorit të nuk ja du të keqen. Ty besi fo, nuk jam bre si ju bre, o vallahe, o pasha dine i mon. Unë më kanë zonë taksirate me ju se s'jam si ju, o burrë, kam tjetër zemër, tjetër shpirt, tjetër gjithçka. Unë jam që kë, që veti kum bo keq edhe juve ju kum bo mirë. O majmuna, e sa për ma qeni atë pecin e vogël, për ma qeni për pjetë. Rënë më rëzë, ja mu që peci me zahur, o, o majmuna. Ju jeni që ata që moni mbledhje për mu, folni për mu pesa bohet dhe në kështë më shkrit. S'keni që me po tjetër sen. Që me thonë, bëllë ke për një gjina, thonë, pse? Pa lejtë të folni, burse, sa të folni për mu kom vleft. Mos me pos vleft nuk folni. Kjo është e vërteta. Qi sofra jonë? Që ja jo godi. Që jo, sa vjetë ki? 18. Mos e nga këto, se ti ti ta bëm bajat, të vesh sa më këthyn ti. S'ko shtet ma i mirë se me nejt edhe t'ja pare. Ta padesën, ta për gjona të një nuk se 18 vjetë që shvarë gjoni. S'po ma gjenë, mos po ma gjenë qomë ka marrë. I kujt ti? Gjakovës. Po Gjakovë ta të gjojë bedo llu. Ditën Allah ka të ko. Ej, Ditën Allah ka të ko. Ruj se këtë ta prish, ta prish. Jo, për burrë. Edhe si diçka mos ka bërë me kallzume. Po thuhet sa të vetë. Po sha, jo që të për vetë, po shpër që ta boj bajat. A, këtu keq, këtu s'rrijet, ta boj bajat, veç sa me që të më thimë shpejt. Po për ata mos i hapë kurë. I dashur publik këtu kik rasi të me thonë, njëri për Gjakove, shikona i nuse, 80 vjetë i pas ka djali, shërë djali, mashallah. Edhe nusja tu të me konë, me ditë me forcë, se për dyshe, edhe osha burri. Hajde! Mirë me nëgjesi, po të tonë që shumë isha, shikoj edhe. Jam një njeri që me vujtje shumë shumë të mëdha në jetë. Kjo është e vërteta, për shkak se si pota met. Kjo është e vërteta dhe kjo. E mira e njerëzve e e zeza veti. A keni po në kësi mirë e kë para juve keni. Për me kon me njerin e drejt, djerin drejt, po hiçka të njëtën. Për ashtë Allahi na shpërblen bilit, të koftë që këtë dyja kena hiçka shumë, ashtë në tjetën dyja Allahi na shpërblen me diçka të mirë, edhe këta që të vinë, tjetra që këta hiqin, unë e bili rri pak ma nalë, s'di të që më thonë ti të sen, për shkak se kjo është e vërteta, kjo veç kjo është e vërteta, për shkak se jam njeri i drejtë, nuk i bi kërkuj në qofë, krejt këta shumë të njerëzit nuk kanë gjumë qofë, po pigore, Për shkak sherri saj famës, po kush e di ça me bo, dhe kush e di ça me ndodh, fama babës kurrë në jetë nuk i bjen. Harroni ato, harroni, numër një, TikTok, edhe një kurrë mos e harroni. Mos e harroni të tonë për du mi thonë, s'ka shqiptar që nuk e njeh Rasim Avdylin, jo për të keq, po për të mirë, një njeri që domethonë, erdh në Kosovë, u martu me Gjermone, parat jo mizat e vëcër, jo bëbrezat e vëcër, i ja prisht jetën, një njerë, një vllaut juv. Për shkak se vllau juv ju besoj, po ju shit kon bespremani do njerëzit Zvicër do bespremat Zvicër të maca zeza. O ma qërri, ma qërri. E di qa, e urrej vetën, e urrej vetën, besani, që ja kum dhonë dorën të li farë laber, të li farë rrugocit, edhe i kum dhonë shumë të mirë dita, ose me, me, me folën me to, ose me nejt me to. A jo jeni besprema, jo ne, unë jam njeri ndrejt, unë nuk e du njeri me dollaver, kush nuk e du një njeri, nuk du edhe ditën mirë. A jo, ju më kishit pas desht më vesh për dollaver, mos t'i shkon që kjo fomë, ju as mirë dita s'më kishit thonë. Po fama, baba, për që ato dhe gërboni, pse dini që jam baba. Kjo është e vërteta. Kalofshit mirë, ju përshëndet King Rasim. Hajde! Qysh shkojnë do të ecë kështu. Qysh ecë do do kështu ecë. Hajde. Alo. Hi. Na du, wie geht es dir? Ich habe gesehen, ein paar Leute so laufen, weißt du? Ja. Und ich wollte dir einmal ein bisschen waschen. Du, du läufst auch immer so, ne? Ja, die laufen so groß. Hallo, ich begrüße dich, meine Prinzessin. Alles klar? Ja, bei dir. Wo geht die Reise? Nach Hause. Hause. Ja. Jetzt bekommst du bei TikTok. Hallo, Follower. guten Abend. Hallo, guten Abend. Schon Feier für Sie. Hast du gesehen, ein paar Leute, wie die laufen so. Ja, du auch, ne? Und ich habe es so Was ist für eine gemacht. Glitzerjacke, Leute? Guckt mal, Glitzerjacke. Ja, extra Glitzerjacke. Extra für dich, Vater. Extra for King Rasim. Let's go. Geht bei dir, Bruder? Alles klar? Irgendwas? Ey, kannst du. Ich E, në onë ja gjitha që fatë cigaresh 20 orë, burr, 20 orë, një paçet cigare, 20 orë. Qysh mund të kone mund të vllo, qysh, qysh mund të kone mund të 20 orë një paçet cigare. Qysh mund të kone mund të se di as vetë, më tranu, burr. Ej, më busi, këtu. Hajde.